Apo po, duke se ditën e sotme ka arrestuar 3 efektiv të policisë, dyshohet se kanë lejuar Lici që të largohej nga vendngjarja, diçka që në fakt e ke paralajmëruar në Euronews Albania. Lici ka qenë mes policëve, ke thënë, disa minuta pas atentatit, apo jo? Konkretisht janë shprehur që ka dyshime të forta që personi i tretë i cili ka qenë atë vend është i Ibrahim Licit. E pjesa tjetër që ndodhi mes policëve ai person për cilin po dyshohet nëse është apo jo Ibrahim Lici, është diçka që është shfaktuar edhe në pamjet filmike të qytetarëve që kanë filmuar atë momente tragjike pas atentatit. Pra, unë thjesht kam konstatuar që ky person ka qenë aty dhe në pranimin të efektivëve të policisë së shtetit. Dhe normalisht edhe policia dhe prokuroria pas shqyrtimit të pamjeve dhe të kamerave të sigurisë ka nisur dhe themi një hetim për 4 efektiv të shqiponjave që kanë mbritur të parat me ngjarje, por ne duhet kemi parasysh që dinamika aty ka qenë shumë e shpejtë, çka ka ndodhur shumë shpejt dhe nuk besoj që edhe një efektiv policie ta ketë patur luksin që çmtoj nëse kemi të bëjmë apo nuk kemi të bëjmë me Ibrahim Licin në ato momente. Të paktën aktualisht po vendos veten jo si gazetar, po në vendin e një efektivi policie të policisë shtetit, por më shumë se sa ky lajm propagandistik, lajm i mirë është fakti që kjo ngjarje tashmë do hetohet nga spaku. Dhe pse them këtë? Nëse për të marrë leje për një investim strategjik në Shqipëri, leja merret dhe firmon se direkta për ministri Edi Rama për të hetuar grupe kriminale që konsiderohen strategjike, u lihet prokurive dhe rrethëve, konkretisht prokurisë Shkodrës, apo prokurisë Korçës, apo prokurisë Elbasanit, apo dhe themi dhe asaj të Durrësit, ndërkohë që SPAK ka kapacitetet financiare, kapacitetet njërzore, metodat e jetimit, më të mira që mund të sjellë më shumë të dhëna në kuadër të këtij jetimi. Duhet kemi parasysh që dyshimet janë që një grup i cili është në lupën e SPAK edhe për çështje të tjera të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Dhe normalisht nga hetimi pritet të dalin të dhëna tjera. Me rëndësi është shumë shqyrtimi i kamerave të automjetit i cili është përdorur për ekzekutimin e kësaj vrasje. Ne duhet të sjellim domosdoshmë faktin që ky automjet është vjedhur që në prill në zonën e Durrësit dhe normalisht është një kohë gjatë sa bëhet shqyrtimi i kamerave të sigurisë se si kjo automjet ka mbritur nga Durrësi deri në Shkodër dhe më pas nëse është përdorur nga persona që mund të identifikohen, pasi ky mjet ka lëvizur në zonën e Shkodrës. Në gjithë këtë histori me bilanc tragjik me ato viktimat pafajshme, pasi ne duhet kemi parasysh që pothuajse të 4 viktimat e këtij atentati janë njerëz pa precedent penal, qoftë Arlind Mushati, qoftë vetë Hamza Lici, pa folur pasaj edhe për çiftin e bashkëshortëve që janë krejtërasisht atë histori dhe kanë mbetur viktima të një atentati me cilin nuk kishin as më të vogël lidhje. Por fakti që kjo ngjarje shumë e rëndë kriminale po hetohet nga SPAK të jep një farë shpresë që mund të kemi një rezultat konkret ose të paktën një hetim më cilësor se sa do mund të bënte prokuroria Shkodrës. Jo se prokurorisë Shkodrës i mungojnë kapacitetet njerëzore dhe profesionale për të bërë diçka të tillë, por ne duhet kemi parasysh që intensiteti i ngjarjeve kriminale në atë qytet ka qenë zakonisht shumë i madh dhe për fat keq asnjë prej këtyre ngjarjeve kriminale nuk është zbardhur. Nëse i rikthehemi vetëm historisë në fjalë pra kësaj hasmërie për cilën po flasim, ne kemi 14 të vrarë, janë 2 persona ende zhdukur dhe janë 8 persona të cilët kanë mbetur të plagosur pra nga këto përplasje, por për fat keq kemi vetëm 2 ngjarje gjysmë të zbardhura, që nuk janë zbardhur plotësisht, që është atentati ndaj Mirkullës që nisi gjithë të zgjidhur akmarrësh, atentati me lëndë plasës e ku vetë mbeti plagosur së bashku me 8 qytetarë të tjerë pafajshëm, ndërkohë që ka pasur edhe një dëshmi për çështën e Endri Mustafës, dëshmi e një adoleshenti e cila kurrë nuk u faktua nëse ka parë apo nuk ka parë autorin e kësaj ngjarje. Më ka bërë shumë përshtypje për gjatë këtyre ditëve. Të lutem, foto e personit i cili ende nuk është identifikuar po bën xhiron e rrjetit. Ma do mendja që e ka edhe policia, mediat e kanë transmetuar herë pas here. Si është e mundur që nuk arrihet identifikimi i tij? Megjithëse kanë kaluar tashmë javë. Normalisht ne duhet të kemi parasysh kur flasim për persona me rrezikshmëri të lartë, normalisht çdo efektiv policie në çdo cep të vendit supozohet që të ketë të paktën informacionet minimale apo të dhëna të minimale. Aq më tepër që ne po flasim për një qytet si Shkodra. Shumë e vështirë që të flasësh pasi aty ka patur një dinamikë që gjithçka ka ndodhur shumë shpejt. Ne do të kemi parasysh për për një bilanc tragjik. Gjatë kohës që flasim kemi edhe fotot. Ky është personi i tretë i cili ende nuk është identifikuar, thuhet se ka dhënë ndihmën e parë njërit prej të plagosurve i cili ka humbur më pas jetën në spitalin e traumës, ende askush nuk di asgjë.
të paktën në një njoftim zyrtare kanë fjalën. Është pak e vështirë të flasësh nëse nuk ke informacione konkrete dhe informacione të dokumentuara. Duhet kemi parasysh janë ngjarje shumë delikate, janë shumë personazhe të përfshira në këtë ngjarje dhe në moment që vetë policia dhe prokuroria shtetit po? Nuk ka informacion dhe informacionet konkrete, normalisht që ato kanë dhëna dhe disponojnë dhëna shumë shumë se sa nëse, duhet kemi parasysh që janë marrë në gjurë në gjishtë ashtë vendjarje, janë marrë analizë e gjaku, por në kuadrë të sekretit këti morë, vion një tim dhe është pak të vështirë që të flasësh më shumë se sa duhet për ngjarje të tilla. Të thash, dyshimet para prake janë që personin në foto dhe personi që ka dhënë ndihmën e parë është Ibrahim Lici. Në kushte normale, pak nga ato informacione që ne kemi, do duhej të kishte qenë në Turqi. Pastaj mënyra se si është hyrë në Shqipëri, se si ndodhej në qytetin e Shkodrës, dhe a kishte informacion grupet kriminale të Shkodrës përpara policisë, përpara prokurorisë, përpara shërbimit sekret, se ky njeri ndodhej në Shkodrë, to janë pyetje që gjitha normalisht do duhet të merren përgjigje. Patjetër, duhet të kishim një qendrim zyrtar. Elker, po mirë, ky person i cili ka dhënë ndihmën e shpejtë ndaj të plagosur, a nuk duhet të ishte ndaluar nga ana e policisë? Nuk e di nëse më dëgjon Elkeri. Po, dëgjoj. Në kushte normale dëgjon. Nëse do të ishte identifikuar në kohë, normalisht nuk ishte ndaluar, se duhet kemi parasysh kur je dëshmitar në një vend ngjarje, po, ti nga policia ndalosh vend edhe si dëshmitar. Pikrisht. Të dhënë ato dëshmitar prake si dëshmitar okular, por unë e kam pak dëshirë të flas në një pasi duhet kesh qenë prezent ose duhet kesh biseduar të paktën me njerëz që kanë qenë prezent në atë moment për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Nuk e disponoj dot një informacion të tillë për të dhënë një përgjigje siç duhet, ti e përgjigja dhe kam panuar që ta jap një përgjigje konkrete bazuar në dëshmi dhe bazuar në dhëna konkrete. Personi aty ka pritur derisa ka mbritur dhe ambulanca për të marrë